Data 1 nëntor duhet të shënonte nisjen e marrjes së dozës së parë anticovid tek moshat 12 deri në 17 vjeç, kryesisht tek fëmijët me probleme me imunitetin. Por kjo nuk ka ndodhur. Prindërit dhe vetë të rinjtë janë skeptikë për të bërë injeksionin, duke thënë se nuk do të vaksinohen. Jo, nuk i vaksinohen. Pse? Shuzo. 13 dhe 15. Pse di, kanë frikë herë, si fillim. Mjekët pediatër pranojnë se prindërit janë të friksuar të vaksinojnë fëmijët, edhe pse me sëmundje kronike. Ka një farë stepje dhe ka një farë hezitimi prindrit për të bërë për shkak të frikës. Kjo është në fakt gjë që ka shoqëruar më së tepër, më mund të them, njerëzit në gjithë të periudhë gjatë vaksinimit, që nga gushti. Pra ka qenë frika, ka qenë fakti shumë efekte vansore që ata ndjekin nëpër media dhe dëgjojnë që sa efekte vansore ka ky vaksin për një të ardhme. Ka stepje edhe tek ata që janë me sëmundshmëri kronike, pra pacientë që kanë diagnozë të caktuar, që kanë diabet, që kanë probleme pulmonare, që kanë forma të rinjtëve alergjike, të astme bronkiale, kanë dhe ata një farë stepje për të bërë vaksinën. Ekspertët po hartojnë ende listat e pacientëve për grupet e riskuara dhe janë në fazën e njoftimit të prindërve. Kemi bërë njoftime, sigurisht, kemi filluar dietë sot për të bërë njoftimet. Mund të them që kemi diku te një shifër afërsisht 50-60 banor për mjek në këtë moshë, nga mosha 16 deri 18, pa përfshirë moshën 12 dhe 15 vjeçare. Në pjesën ndërmuese të qendrave shëndetësore në kryeqytet, por edhe në rrethe mësohet se ende nuk ka pasur asnjë të vaksinuar të grup moshës 12 deri në 17 vjeç, ndërsa autoritetet shëndetësore nuk ka një shifër zyrtare se sa fëmijë kanë shprehur interes për vaksinën.